Separatistët për e Rusë në Ukrajinë Lindore kanë pranuar se përmbajnë 4 vëzhgues në nërkomtarë të cilët ka gjasa që t'i lirojnë shumë shpejt, raporton agjensia rusë e lajmeve i Interfax. Do të qertësojmë se kush janë ata, ku po shkojnë dhe përse dhe më pas do t'i lirojnë, ka thënë krye bashkjaku i vetë shpalur i Solovdjanskut për agjensinë rusët e lajmeve. Puntorët e organizatës për sigurit e bashkëpunim në Europë janë ndaluar të hënën pra Antonjeckut, si pas OSBS,